Përshëndetje për të gjithë lexuesit e kanalit PB TV. Përshëndetje. Desha të ndaj me ju një ngjarje që më ndodhi para dy ditëve. Që se kisha menduar asnjëherë. Që do të më ndodhte mua. Isha e martuar. Jetoja me burrin dhe me vjehrën. Pasi vjehri nuk ishte. Një dit i thash burrit tem. Se do të shkoja tek familja ime të rria ca det. Dhe aje më lejoje të shkoj. Edhe pse ati i thash që do të rri deri të nesërmën. Unë nuk ndenja, sepse familja ime donin të ikni ndiku. Dhe thash, mos t'i them burrit fare të vi, të më marë. Por po shkoja vetëm me bos. Dhe hipa në bos, shkova, ndalova para shtëpisë sime. Dhe hyra në obar. Aty ndëgjova disa zëra të pakt dhe mendova. Që burri dhe vjehra ime që nga keq kuptuar nga një gjë. Dhe shkova me vrap. Dera ishte e mbyllur. Trokita, por nuk e ndëgjonin. Më pas, kisha qelë si në rezervë, dhe hapa derën. Zërat venin nga dhoma ime. Duke u ofruar, ndëgjova që diçka. E çuditshme po ndodh. U ofrova çfarë të shoh. Burri im ja kryen të akpunën nënës së ti. Beta e habitor,
dhe nga e keqja që më erdhe. Kur i pash, në gjendje. E sidomos, në dhomën time. U ofrova, dhe së pari nuk lashë pa i thënë vjehrës time, më pas edhe burri tem. Dhe burri im më tha që të sahu, sepse kemi një shpjegim. Shkoje, kese të më sjell një gotë ujë, ku kishte vënë diçka në të. E pita, më pas, brenda 10 minutave unë zeha. Dhe doja edhe on të bëja të punën. U mundova mjaft të ndalë vetën, për nuk munda. Ju thash atyre të vazhdojnë. Dhe unë i hoqa ato që ka kisha veshur. Dhe ju bashkan gjitha atyre. Duke ja lëpje shkopin burrit, e pothja. A i më bënda të punën në nëse ti. Mua më prekte qëtë kosh, më pas filloj, të ma fos edhe mu shkopin e ti. Vjera shikante, dhe kështu vazhduam. Duke e kryer atë punën së bashko. Dhe në momentin kur, nëse dani ta vazhdoj historin, bëj një video në like. Ndërsa, nëse nuk dani ta vazhdoj, atëherë bëjeni subscribe.